Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka pritur sot patriarkun serb, Porfiria dhe peshkopet e kishës ortodokse serbe, a i tha për shkak të pozitës në të cilën gjindet më vështirë se kur Serbia është një suat më të se 6 muajt më parë dhe më të vërtet rret dhe breshri fluturojnë mbi Serbi. A i theksoj se me deklaratën e Putinit për barazimin e Ukrainës dhe Kosovës e Metohis për endimi e përshpetoj të gjithë procesin rreth Kosovës dhe Metohis për ta shpërthyer atë argument nga duart e presidentit rus. Kam biseduar me shumë shtetar dhe ata të gjithë po shpallin një situatë edhe më të vështirë në botë se para luftës së dytë botërore. Presionet do të jenë më të ashpra veçanërisht kur Putini tha se po bazon operacionin e tij në Ukrainë, tha Vučić, përdor bër presionet më të forta. Unë kur nuk kam parë apo ndruar të përjetoj këtë në jetën time. Nuk kam parë kur një presion të tillë, ne jemi duke përballur me një histeri dhe askush nuk dëshiron të na dëgjoj aq pak. Histeria është e papar, diplomacia nuk ekziston më, ka theksuar Vučić. Kryeministri Ana Brnabić tha sot në Shkup ku ndodhet për një vizitë pune një ditore se Serbia do të vazhdoj të jetë një partneri besueshëm me Maqedoninë e Veriut në këto kohë krize në botë dhe Europë kur mund të llogarisim më së shumti njëri në tjetrin. Ajo theksoi se Serbia tregoi gjatë gjithë kohës së krizës së Covidit se dhe Maqedonia e Veriut është një nga partnerët më të afërt dhe më të mirë politik dhe ekonomik të Serbisë. Ajo kujtoi se të dy vendet janë së bashku në nismën e Ballkanit të hapur i cili synon të rrisë konkurrencën e ekonomive tona dhe standarden e jetës së qytetarëve, po edhe të zbatoj 4 liri themelore ndë Europës, përkatësisht lirinë e lëvizjes së njerëzve, mallrave, kapitalit dhe të gjithë, siç tha ajo, derisa të antarësohemi dhe nuk bëhemi antarë të plot të bashkisë europiane. Kërkesa Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës nuk do të jetë në rendin e ditës në seancën e Komitetit të Ministrave që do të mbahet të premten me 20 maj në Torino, tha dhe do të kryesohet nga ministri i jashtëm italian Luigi Di Maio. Nën kryetara Elvira Kova që asamblesë parlamentare të Këshillit tha për Danas of Europe dhe antare aliancës e hungarezve të Vojvodinës, ajo nuk ka mundur të specifikoj se kur do të jetë kërkesa Kosovës në rendite, por ka theksuar se gjithë rrjedha aplikimit të Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës do të përcaktohet nga Komiteti i Ministrave, si shta ajo e gjithë procedura për kërkesin e Kosovës për Këshillin e Europës mund të marrë kohë. Pas vendimit të Komitetit të Ministrave, nëse japin mendim pozitiv për aplikimin e Kosovës, do t'i japin rekomandim Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës dhe vendimi përfundimtar do t'i kthehet Komitetit të Ministrave. Në të dyja rastet, nevojitet një shumicë prej 2/3. Në këtë moment nuk është mirë të parashikohet se çfarë do të ndodhë, tha Kovač. Presidentja Kosovës Jos Asmani ka kërkuar mbështetjen e Malit të Zi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës në një takim me presidentin malazez Milo Djukanovic. Mbi të gjitha, Kosova dhe Mali i Zi ndaj një vizion të përbashkët dhe të qartë për të ardhmen tonë euroatlantike. Prandaj jemi pajtuar me presidentin Djukanovic që të thellojmë bashkëpunimin për të siguruar konsolidimin në Kosovë, kërkova mbështetjen e Malit të Zi për t'u bashkuar Këshillit të Europës dhe organizatave të tjera, tha Osmani në një konferencë për shtyp. Ajo shtoi se populli i Kosovës vlerëson kontributin e Milo Djukanovićit në njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe përkushtimin e tij për të punuar së bashku për të luftuar ndikimet dashakeqe në rajon. Më të mbritur në Prishtinë, Djukanovic falenderoi presidentin Osmani për pritjen e ngrohtë dhe tha se Mali i Zi vazhdon të ndërtojë dhe forcojë marrëdhëniet e bashkëpunimit dhe besimit të bazuar në vlerat më të larta të politikës së fqinjësisë së mirë dhe më të vërtetë të përkushtuar ndaj një vizioni të përbashkët evropian dhe në të ardhmen euroatlantike. Dhomat gjyqësore të gjykatës speciale në Hagë kanë shpallur akt gjykimin e shkallës së parë në rastin kur ndër ish drejtuesve të sheqatës së veteranëve të UÇK-s Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj, sipas të cilëve
të dy u denuan me 4 vjetë e gjysë burg dhe me gjobë nga 100 euro se cili. Gjatë dhe një sakt gjykimi, trupi gjykues të kësaj se bëhet fjalë për një çështje të mërë funksionuar të gjyqësorit integritetit dhe sigurisë së procedurës dhe sigurisë mirëqenies dhe të drejtës për të jetë pa frikë për qindra njerëz që kanë vendosur të përmbushin detyrën e tyre qytetare për të dëshmuar. Mbrojtja e dëshmitarëve nga friksimi dhe padrejtësia është ndërtuar në themelet e sistemit të drejtësisë penale vendore dhe ndërkombëtare, thuhet në deklaratën e gjykatës speciale. Në 24 orët e fundit janë dorëzuar 694 ushtarë ukrainas, të cilët ishin fshehur në fabrikën e çelikut Azovstal, tha zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes së Rusisë Igor Konashenkov. Në Mariupol, ekstremistët e Njësisë Nacionaliste Azov dhe ushtarët e Ukrainës të bllokuar në fabrikën Azovstal vazhduan të dorëzohen gjatë ditës së kaluar. 694 militantë u dorëzuan duke përfshirë 29 të plagosur, tha Konashenkov. Ai saksoi se deri të hënën me 16 maj, gjithsej 959 luftëtarë ukrainas u dorëzuan 80 të plagosur, kurse 51 ushtarë janë vendosur në spitalin e Nova Azov. Suedia dhe Finlanda kanë aplikuar zyrtarisht për antarësim në NATO. Sekretari i përgjithshëm i aliancës Jens Stoltenberg mirëpriti kërkesën e këtyre vendeve. Ju jeni partnerët tanë më të ngushtë, tha Stoltenberg gazetare pasi mori letrat nga ambasadoret. Dita e sotit do të jetë më ftofta në këtë javë. Temperaturat me mëngjes do të sillen nga 12 deri në 17, kurse ajo më e larta ditës deri në 22 gradë Celsius.